Edhe përveç cilësive të lojtarëve, përveç financimit, organizimit, klubit, sigurisht një rol të veçantë në të gjitha sukseset. Elbasanit kanë edhe tifozët, të cilët nuk ju kanë lënë vetëm asnjëherë, kanë qenë arma juaj shtesë si në ndeshjet në shtëpi apo edhe në transfert. Çfarë mesazhi keni apo një premtim për ata? Unë kam thënë gjithmonë se neve kemi fatikisht mëste më të mirën, po një nga tifozërit më të mira në Shqipëri. Pasi jemi e vetmja skuadër në aktualisht në Shqipëri që ndiqemi në transfert me rreth 200, 300 deri në 500 tifoz nga mbrapa. Nuk po flas pastaj për pjesën e tjetër që luhet në Elbasan Arena, ku këtë vit ndeshim me Ballçin, për shkakun që ishte sfida midis dy kryesorëve, kemi arritur 6000 vetë në stadium. Po ashtu edhe me flamurtarin, një tjetër sfidë shumë e bukur, kemi arritur deri në 5000 vetë në stadium, gjë që pak më sot unë në Superligë të drejtën nuk është se i kam pa. Ndeshjet e tjera arrim një mesatare prej 2000-3000 vetave në stadium dhe për këtë dohet t'i falenderoja të gjithë tifozët që na mbështesin aq shumë dhe që kanë qenë lojtari i 12 i Jonit dhe patikisht pa ato nuk do ishim këtu ku jemi sot. Me skuadrin që ka sot Elbasani, duke qenë se e njihni shumë mirë edhe Superligën shqiptare, a mund që të rivalizoj ekipet e elitës? Elbasani aktualisht ka në organikë shumë lojtarë të mirë, shumë lojtarë me eksperiencë, por si çdo vit, një skuadër futbolli gjithmonë do kërkon që të përmirësohet. Edhe këtë ne do ta bëjmë sërish sezonin tjetër në Superligë dhe do mundohemi që të rregullojmë ato që nuk shkuan mirë këtë vit, të gjitha ato pozicionet në fushë ku nuk çaluam disi. Dhe besoj se edhe vitin tjetër nuk është do shkojmë në Superligë thjesht për të qëndruar ose thjesht për të marrë një vit pjesë edhe pastaj të zbresim sërish, por do jemi në Superligë për të qenë nga skuadrat më të mira aty. Kështu që besoj se jo vetëm do marrim pjesë në Superligë, por të them që do jemi nga pretendentët kryesorë edhe neve sezonin që vjen. Elton, unë falenderoj shumë që ishe pjesë e A2 Sportit sot, shumë sukses e Elbasanit, jam e sigurt që kur të sigurohet do tjetë një feste madhe në qytetin që e do shumë futbolin, ka histori, ka lavdi dhe që meriton pa diskutim që tjetë në elitën e futbolit shqiptarë. Po, besoj se po, sepse ka Elbasanit kishte ka ishte vite që me zi e priste një rikëthim në elitën e futbolit shqiptarë dhe besoj se do jetë një fest për gjithë qytetin. Që që edhe ju e njëftuar në të fest. Do t'jem pa tjeder. Mirë dea. Faleminderit shumë dhe suksese. Faleminderit juve.